Universitetit ka pritur banorët e parë, të cilët kanë filluar jetesën e tyre prej disa muajsh tashmë, dhe deri në fund të vitit ne presim që këtyre banorëve të parë të bashkohen edhe qindra familje të tjera. Roli i arkitekturës sot ka të bëjë më pak me qasjet e veta artistike dhe më shumë drejt përpjekjeve për të shërbyer një shkallë të gjerë njerëzish duke dizenjuar për komunitete shumë të mëdha dhe shumë të gjera e patjetër multifunksionale. Nga kjo anë, Universiteti e ka përmbushur qasjen e vet edhe qëllimin e vet. Prandaj jo më kot quhet një qytet brenda qytetit, pasi është i dedikuar familjes dhe të gjithë jetesës brenda një komuniteti ku plotësohen të gjitha nevojat dhe dëshirat për një jetë komode edhe moderne. Privatësia individuale, edhe pse rëndësishme për projektin, sërish i ka lënë hapësirë arkitekturës që çdo element i saj, qoftë i madh apo i vogël, të jetë në funksion të një komuniteti të gjerë. Tashmë prej disa muajsh banorët e parë të Universiteti kanë nisur jetën brenda kompleksit dhe pritet që brenda vitit të shtohen edhe qindra familje të tjera. Ky është një kompleks që i përshtatet më së miri familjes dhe jo më kot është cilësuar si një qytet brenda qytetit. Pasi këtu, një familje ka pranë çdo gjë për të cilën ka nevojë. Duke nisur që nga institucionet arsimore deri tek ambientet argëtuese për çdo grup mosh. Komplekse të natyrës së Universiteti, të pozicionuara në periferi të kryeqytetit, konceptohen në mënyrë të tillë që jo vetëm mos i privojnë banorët nga komoditetet që ofron jeta në kryeqytet, por gjithashtu t'i ofrojë shumë më tepër. Gjithçka e përqendruar në të njëjtin vend. Çfarë gjen në Universiteti një familje që vendos të jetojë këtu? Universiteti është një infrastrukturë plot rezidenciale e përbërë nga 33 godina dhe këto godina lidhen me njëra tjetër me rrugica të bollshme, me hapësira të bollshme, të cilat vijojnë drejt parkut qendror të universitetit. Vetë parku qendror së bashku me këto rrugica krijon një dialog me njëra tjetrën për ta bërë vetë universitetin pjesë të një komuniteti shumë më të gjerë se sa është menduar në fillim. Universiteti, edhe pse i pozicionuar në periferi, sërish gjendet vetëm 10 minuta larg qendrës së Tiranës, duke mos i privuar banorët nga jetesa frenetike që kjo qendër dhe Tirana sot për sot ofron. Përveç afërsisë shumë të madhe me qendrën e Tiranës, edhe pse në periferi, Universiteti ka edhe element të tjerë shumë të rëndësishëm, i ka dedikuar 17.000 metër katror, zonave komerciale të cilat janë të tipologjive të ndryshme nga zonat e dedikuara argëtimit në zonat e dedikuara shërbimeve utilitare. Ju këtu mund të gjeni farmaci, bare, restorante, palestra, të gjitha shërbimet për një jetesë që organizohet shumë mirë brenda kompleksit. Një element shumë i rëndësishëm tjetër është theksi që projekti i ka vendosur zhvillimit apo ndërtimit të një kopshi, të shkollës, gjithashtu dhe të qendrës shëndetësore. Janë këto tre institucione shumë të rëndësishme që do të japin shërbim jo vetëm komunitetit brenda kompleksit, por gjithashtu edhe zona do të ketë mundësi të marrë nga benefitet e këtyre tre institucioneve. Me që jemi tek hapësirat e gjelbërta, sa hapësirë konkretisht i është ofruar Universitetit dhe nëse mund të flasim për ambientet rekreative? Unë mund të them pa frikë që parku i Universitetit është parku më i madh që një kompleks rezidencial sot për sot ka, me 10.500 deri në 11.000 metër katror dedikuar vetëm hapësirave të gjelbërta dhe 5.500-6.000 metër katror dedikuar hapësirave rekreative. Këtu mund të përfshijmë dhe mund të përmendim fushat sportive, strukturat dhe infrastrukturën e sistemuar për pistat e vrapimit, për korsitë e bicikletave. Thon këtë, parku i Universitetit, që neve e kemi edhe pagëzuar si Universiteti Park, mund të jetë parku i dytë më i madh në qytetin e Tiranës, ai vjen direkt pas parkut të liçenit artificial, duke lënë pas parkun e liçenit të Farkës, që është diku në 11.000 metër katror.
Duke qenë se banorët janë vendosur tani në university, ky park është i shfrytëzueshëm? Në fakt, parku dhe ambientet rekreative kanë qenë të parat që kanë nisur të zhvillohen dhe të ndërtohen, duke pasur gjithmonë në fokus pikërisht këto hapësira dhe benefitet që këto hapësira të gjelbëruara dhe këto ambiente rekreative kanë për banorët, që do të thotë që çdo banor në momentin që në ditën e parë mund të shfrytëzojë benefitet e parkut dhe ambienteve rekreative. Vlen të përmendet që janë të dedikuara për çdo grup mosh, si për moshat e treta ashtu edhe për fëmijët e vegjël apo edhe të gjithë ata banorë që janë sportivë dhe duan të shfrytëzojnë pistat e verapimit apo fushat sportive për pushimin dhe për gjithçka. Për çdo gjë që gjendet brenda kompleksit. Duhet se është menduar për gjithçka në universiteti. Por dihet që tashmë një problem kryesor në kryeqytet është thyer i pashmangshëm trafiku dhe parkimi. Për këtë pjesë si është menduar këtu? Po, është e vërtet që parkimi është një shqetësim real për të gjithë ata që kanë një mjet dhe që u duhet që të lëvizin me të gjatë ditës. Studimet madje tregojnë që mesatarisht një individ shpenzon 91 orë në vit për të gjetur një vend parkimi. 91 orë në vit. 91 orë në vit, unë dhe ti shpenzojmë për të gjetur një vend parkimi në momentin që duam që të parkojmë. 25% e njerëzve që kanë makinat dhe u duhet të gjejnë parkim e përjetojnë pikërisht gjetjen e një vendi parkimi me stres, ndërkohë që 30% e tyre e përjetojnë me zemërat. Për të evituar si stresin, si zemëratën, universiteti i ka dedikuar 95.000 metër katror, hapësira nën tokësore, dhe këto hapësira janë të gjitha për parkimet për banorët, duke evituar edhe duke le të themi zeruar pikërisht këtë shqetësim në momentin që ata futen në ambientet e kompleksit. Kjo gamë ka që gjërë shërbimesh, mund të konsiderohet si një qelë suksesi sa i përket universiteti? Universiteti në të rësinë e tij është absolutisht një ndër projektet më të suksesshme, pa diskutim. Ky sukses për ne ka qenë, edhe pse jemi përpjekur gjatë gjithë kohës, ka qenë absolutisht i papritur që të ndodhte, të paktën jo në këtë dinamik që ka ndodhur. Nëse mendojmë që vetëm 3 vite përpara neve hodhëm themelet e këtij projekti, sot që flasim 90% e njësive të banimit janë shitur. Pjesë e formulës së këtij suksesi pa diskutim është gama e gjëre shërbimeve që gjenden në universiteti. Cilësia e punimeve absolutisht është një element tjetër që i bashkohet formulës së suksesit. Siguria 24 orë në 7 që gjendet brenda kompleksit, ashtu si kurse edhe facilitetet që ne ofrojmë sa i përket kreditimit. Nëse i referojmë çmimeve të zonës sa i përket qiras, ato varjojnë deri në 400 euro. Nëse ti do të marrësh një kredi, kosti mujor i kredisë varjon në 230-250 mijë lekë të vjetra në muaj, që do të thotë të kushton më lirë të blesh dhe të kesh shtëpinë tënde sesa të shpenzosh në ajër dhe pa pasur në fund të një periudhe të caktuar shtëpinë tënde. Kjo është dilema faktikisht e çdo triu në qytetin e Tiranës, kështu që në këtë formë sigurisht është edhe një zgjidhje shumë e mirë. Është një zgjidhje shumë e mirë dhe në 2027 kur ne presim që projekti të përfundojë, këtij kompleksi do t'i bashkëlidhen rreth 16.000 banorë ose 4.000 familje që kanë zgjedhur pikërisht atë që ofron universiteti e kanë zgjedhur për mos ta humbur.